Fakturi ndërkombëtar ka qenë tepër i angazhuar në lobimin me palët për arritjen e kompromisit politik për miratimin e paketës së ndryshimeve kushtetuese të reformës në drejtësi. Të shumta kanë qenë takimet e partnerëve ndërkombëtar me përfaqësuesit më të lartë politik, kryesisht me opozitën, për ta bindur atë që të jap votën në parlament për reformën që konsiderohet si më e rëndësishmja në 25 vite pluralizëm politik. Kulmi i lobimit faktorin ndërkombëtar arriti në momentin kur ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian morën pjesë në mënyrë të paprecedent në mbledhjet e grupeve parlamentare të tre partive kryesore, PS, PD dhe LSI. Gjatë ditëve të fundit presioni ndërkombëtarëve u rit ndjeshëm. Komisioneri për zgjerimin në Bashkimin Evropian Johannes Hahn përmes një mesazhi drejtuar politikës shqiptare nënvizoi se një miratim i shpejtë i reformës dhe zbatimi i saj është tashmë kyç. Sipas tij ka mbritur momenti të bëhet edhe kilometri i fundit dhe të sigurohet shumica prej 2/3 që nevojitet për ndryshimet përkatëse kushtetuese. Ndërkohë një ditë më pas, ndihmës sekretari amerikan e shtetit Victoria Nuland i telefonoi Bashës dhe Berishës për miratimin e kësaj reforme. Por presioni më i madh erdhi nga qendrimi i përfaqësuesit së lartë të Brukselit, Federica Mogherini, e cila duke i paraprirë mungesës së konsensusit politik majorancë opozit, kërkoi votimin në kuvent të reformës në drejtësi. Një ditë përpara takimit Rama Basha, Mogherini theksoi se është thelpsore që ky draft miratohet nga një shumicë prej 2/3 të ligjvënësve shqiptar. Me një llogari të numrave në parlament, koalicioni opozitar sot ka 48 deputet që do thotë se sikur shumica të mbledh çdo vot që nuk është në krah të PD-s, ajo do të arrijë numrin prej 92 mandatesh dhe vetëm 2 deputet e ndajnë nga miratimi i reformës në drejtësi.